Prishtinës nuk i përgjigjet qëndrimi i administratës Donald Trump për zgjidhjen e çështjes së Kosovës, tha ministri i jashtëm serb Ivica Dačić dhe theksoi se Prishtina me qëllim po zvarrit heqjen e taksave, pasi po pret që të kaloj mandati presidencial i Trumpit. Në politike ndaj Serbisë, administrata amerikane nuk ka ndryshuar qëndrimin e saj për 20 vjet, derisa arriti Trump dhe ne duhet ta shfrytëzojmë këtë, tha Dačić për TV Prva, duke theksuar se Bill Clinton dhe Madeleine Albright kanë monumente në Prishtinë për të cilat administrata Trump i shikon ato si një balte lugatve. Diplomati serb gjithashtu tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të marrin udhëheqjen e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës, por se ata po përpiqen të gjejnë një kombinim fitues dhe kompromis. Telegrafi serb shkruan se presidenti amerikan Donald Trump ka caktuar 25 gushtin e vitit të ardhshëm si afatin për zgjidhjen e çështjes së Kosovës dhe deklarohet se kjo përfshin një marrëveshje edhe me demarkacion. Afati i fundit për t'i dhënë fund nyjes së Kosovës është gushti i vitit të ardhshëm, 2 muaj para zgjedhjeve presidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kur Donald Trump do të luftoj për një mandat tjetër në shtëpinë e bardhë, shkruan kjo gazetë në numrin e sotëm. Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi Marko Gjurić tha se deklarata Quintës që i bën thirrje Prishtinës të heqë taksat dhe Beogradit të ndalë të kërkoj tërheqjen e njohjes së Kosovës nuk është befasi dhe se është në pyetje një përpjekje për barazim artificial. E junia është të theksojmë këtë dhe jo të heshtim, nuk mund të ketë barazim artificial, tha Gjurić për radio televizionin e Serbisë. A i shprehet se situata është serioze dhe vështirë dhe se presidenti i Serbisë ka pasur të drejtë kur ka thënë se na presin një 7-8 muaj të vështirë. Ministri punët të mbrëndshme në Bojsha Stefanovic tha sot se Ministria punët të mbrëndshme po vazhdon aktivitetet e forta për të mos lejuar që Kosova të bëhet pjesë e Interpolit. Stefanovic theksoi që nga seanca më parshme asamblesë së përgjithshme Interpolit në Dubai, Ministria punët të mbrëndshme në bashkëpunim me organet tjera shtetërore gjithashtu ka bërë fushat dhe bisedime me përfaqësuesit e vendeve që më pas kanë votuar në favor të ashtu quajturës Kosovë, por natyrisht edhe me shtetet që kanë abstenuar ose kanë qenë kundër. Në biseda me të gjithë ne nxjerrim në pa faktet që mund të dëmtojnë integritetin policor të Interpolit nëse ashtu quajtura Kosovë bëhet pjesë e kësaj organizate policore. Ne theksojmë arsyet tona politike, juridike dhe policore, tha Stefanovic. Nuk është reale të presësh që Prishtina të bëhet antare UNESCO-s dhe iniciativa atyre për të antarësuar në këtë organizat në qofse do të filloj në muajt e ardhshëm, kanë pak shansë për sukses sepse Serbia dhe diplomacia Serbis do të kenë përgjigjin e duhur, tha ish ambasadori serb në këtë organizat Darko Tanasković. Duke pasur parasysh rrjedhat e përgjithshme në bashkësi ndërkombëtare, shanset e Prishtinës për t'u antarësuar në UNESCO jënë më pak se në vitin 2015, kur pozicioni i Serbisë ishte më i dobët se sa sot, ose në vitin 2017, kur Kosova e braktisi atë me qëllim nën presionin e aleatëve të saj, tha Tanasković. Ministri i jashtëm Ivica Dačić tha sot se nuk ka asnjë informacion për të konfirmuar pretendimet e Bexhet Pacollit se misionin diplomatik të Prishtinës në Kopenhagen është sulmuar nga qytetarët e Serbisë në Danimark dhe tha se Prishtina çfarëdo që ndodh gjithmonë e le fajin serbëve, ndërsa fjalët e Pacollit për banditët dhe huliganët serb ndoshta i referohen tifozëve të Crvena Zvezdës të cilët ishin në ndeshjen me Kopenhagen. Mbërëm pas lajmeve unë kontaktova me njerëzit tanë dhe ata me thanë që asnjë nga autoritetet e Danimarkës nuk i kanë njoftuar ata se ndonjë nga njerëzit tanë janë arrestuar ose dyshuar. Tifozët e Zvezdës me sa di unë janë kthyer të gjithë, tha Dačić për TV Prva. Ambasadori rus në Serbi Aleksandar Bocan Harçenko tha se Kosova është një çështje që ka nevojë për veprimtari shtesë të bashkësisë ndërkombëtare dhe se Rusia është e gatshme të ndihmojë në vendosjen ose rifillimin e dialogut në mes Beogradit dhe Prishtinës.
Bocan Harçenko i tha TV Prva se Rusia është e gatshme të ndihmoj dialogu nëse Beogradi kërkon ndihmën e saj, kryesisht në Këshillin e Sigurimit të Organizatës e Kombeve të Bashkuara, si dhe në marrëveshjen me Bashkinë Evropiane dhe Washingtonin. Nëse Beogradi ose faktore të tjerë dëshirojnë pjesëmarrjen e Rusisë, ne jemi të gatshëm për këtë, por duam të sigurojmë që dialogu të zhvillohet në mënyrë rigoroze në kuadrin e të drejtës ndërkombëtare, do me thënë në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Organizatës e Kombeve të Bashkuara, tha Borçan Harçenko. Eksperti amerikan i Ballkanit Daniel Server, ndryshe nga vendet e Quintës, thot për gazetën Express se Kosova nuk duhet të nxitoj në dialog dhe duhet të zgjedhë një qeveri të re me një platformë të qartë para se të ulet në truezën përsëri me shtetin serb. Unë nuk di për ndonjë arsye të mirë për të nxituar tani. Kosova është në gjendje të keqe me kryeministrin e dorëheqje dhe me presidentin e harxhuar, tha Server. Ish pjestari UÇK-s Tomor Morina, cili nuk u ekstradua nga autoritetet e Macedonase në Beograd me urdhër të krimeve të luftës, u prit mbrëm në vendin e lindjes në Gjakov si një hero sipas gazetës Ekspres të Prishtinës. Ekspresi thot se pas largimin nga burgu i Shkupi Shutko, ishte në pritje me përfaqësuesit e ashtu quajtur të ambasadës së Kosovës në Shkup, familjarëve dhe miqt me muzikë. Niveli i rrezatimit në qytetin rus Severodvinskës është rritur pas një aksidenti të ndodhur 7 ditë më parë gjatë testimit të raketave. Ndërsa autoritetet thonë se rrezatimi është më i lartë midis 4 dhe 16 herë, Greenpeace deklaron se është 20 herë më tepër. Vedrana Vulletiç, drejtoresha e drejtorisë për rrezatimin dhe sigurinë bërthamore të Serbisë, tha për radiotelevizionin e Serbisë se asnjë radium nuklid artificial me origjinë nga ky aksident nuk është zbuluar në vendin tonë dhe se niveli i radioaktivitetit monitorohet 24 orë në ditë. Ajo deklaroi se nuk ka asnjë informacion në lidhje me këtë aksident në Rusi, sepse puna drejtorisë për rrezatim dhe siguri bërthamore të Serbisë është publike dhe çdo informacion që ata disponojnë është në dispozicion. Moti sot në Serbi do të jetë kryesisht me diell me temperaturë maksimale deri në 29 gradë Celsius. Pas dite i vrejtur